Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Rezultatet e së dielës nga zgjedhjet presidenciale të 21 prillit po vlerësohen si të papritura në masë të madhe dhe befasuese si nga pjesëmarrësit në garë, mbështetësit e tyre dhe nga analizat e bëra nga institucionet kompetente. Të tre kandidatët për president, Blerim Reka, Steo Pendarovski, Gordana Siljanova Davkova, në paraqitjet e para pashpalljes së rezultateve janë shprehur të kënaqur me të arriturën, por vërehet, sidomos tek kandidatët që shkojnë në balotazh, Pendarovski dhe Siljanovska, se në konton e tyre mungojnë edhe shumë vota nga votuesit e papërcaktuar, në veçantë nga elektorati shqiptar. Nga analizat e bëra pas shpalljes së rezultateve, në përgjithësi vlerësohet se vota e elektoratit shqiptar dhe të votuesve të papërcaktuar do ta determinojë me 5 maj fituesin në garën presidenciale. Një konstatim i përgjithshëm është edhe fakti se rezultatet e së dielës dhe jehona jo aq e madhe e daljes së votuesve ka qenë një kritik serioze ndaj postuajse të gjitha partive politike që ishin mbështetës të kandidatave për president. Për rezultatet, kush fitoi dhe kush është humbës, jehonën e vogël të daljes në votime, rreziku eventual i arritjes së censusit në rrethin e dytë në garën presidenciale dhe pritshmërit nga fushata deri më 5 maj, në panelin e argumentit do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi, profesorët universitar, profesor Milajm Fetahu, profesor Bashkim Selmani dhe profesor Fati Iseni. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Mirë se u gjetë. Zoti Milajm, si e vlerësoni procesin në përgjithësi zgjedhor dhe rezultatet e arritura me 21 prill? Po tani më është e ditur, vlerësimet janë dhënë të ditë pa kufi. Ajo që është e pa kontestueshme dhe reale, është se kanë qenë të rregullta, kanë qenë me ato standarde demokratike, kanë përmbush atë idejën që zgjedhet në Maqedoni definitivisht të përmbushin ato, ta themi, pritje që i ka edhe Bashkimi Evropian. Nuk kemi pas ekscese, se Maqedonia në të kaluarën është e njohur me shumë ekscese, kemi pas edhe raste drastike të plagosjeve, kështu me radhë të mbushjet të kutive, kemi pas raste kur zgjedhjet nuk i kanë pranuar palët e ndryshme dhe gjithmonë kanë qenë në atë elementin e dilemës dhe dyshimit se rezultatet a janë të saktë ose jo. Këto dhe me thonë që është shumë e rëndësishme, kanë qenë të mira, në regull, të qeta, standarde. Elementi i ditë që i veçon këto zgjedhje prej zgjedhjeve tjera është dalja shumë e vogël e votuesve që në Maqedoni nuk kanë ndodhur në rrethin e parë, në raundin e parë të keq pak të ketë kaq pak dalje. Edhe tu ka disa arsye që bisedohen këtu. Po, ne me siguri se këto do t'i shtjellojmë edhe në vazhdim të emisionit, do të përqendrohemi edhe më konkretisht në jehonën e vogël të votuesve. Dakor, edhe elementi i tretë që është që i dallon këto zgjedhje, ta themi presidenciale, prej zgjedhjeve të tjera, është ajo se kanë qenë zgjedhje ku për herë parë ka pas një kandidat për president i cili prej rundit të parë ka qenë i dakorduar, i marur vesh si kandidat që e përkrahet parti politike Maqedoni dhe Shqiptare, ta themi kandidat i ashtu quajt konsensual. Kjo është një risi, edhe si duket hera e parë gati se majnë zgjedhjet prezidenciale në Maqedoni, pas zgjedhje një kosisht të ketë edhe zgjedhje parlamentare dhe zgjedhje lokale, që ka qenë edhe një ndër elemente, supozohet e daljes së ullët të votuazve, se a dash të dalësh vetëm për prezident, dhe me thonë të ketë një motivim shtes, motivim të lartë votuesi që të shkojë deri në kutitë e votimit. Do t'i bashkim një vlerësim shkurt për procesin zgjedhor? Mësoj që nëse shqiqohet analiza nga pavarësia e Maqedonisë deri ditët e sotme, thjesht kanë këto zgjedhje presidenciale karakterizohen si zgjedhje emocionale, sepse pozita dhe opozita faktikisht sikur e provokuan ndjenjën kombëtare dhe pjesa e dytë që është karakteristike për sa i përket mënyrës së qasjes së opozitës, për arsye se Maqedonia deri tash nuk ka pas një pozitë fuqishme, por asnjëherë s'ka pas edhe opozitë të mirëfillt, edhe shpeshherë këto terminologji televizjes janë ngatruar. Dhe në këtë rast, përse përket mënyrës opozitës, ja dhe tash edhe sot i dëgjuam deklarata, daljes votës, ne nuk do të orientohemi, nuk do të diritojmë se ku do të shkojnë votën, po thjesht u ka një lloj përgjegjësie, pra edhe opozita,
nuk e kanë prek elementin e presidentit, pra qytetarit Ivanov, ashtu siç e njohim në shqiptarët, dëmet që i shkaktoi ai popullatit shqiptar. Pjesa e parë, nëse shifet pjesa e dytë, po dhe kandidati Tereka, i cili nuk e përkapi atë elementin real të gjenjës, nëse shkohet se Maqedoni ka për shembull përfaqësitë sa janë mbi 51 ambasadë dhe vetëm 4 ambasadorë janë shqiptarë, dhe që është një numër jashtëzakonisht dëm shumë i madh që është shkaktuar diplomacisë shqiptare, të themin kuadrit të Republikës së Maqedonisë, dhe asnjëra nga këto nuk i përkapën elementet reale se çfarë duhet vepruar, cilët dëmi ka shkaktuar, dhe opozita shqiptare realisht duhet të kërkojë një revizion ndaj këtij presidenti aktual, dëmët që është shkaktuar brenda këtyre viteve dhe çfarë do të ofrojmë tani të tje për të opozitë. Kjo është pjesën e dytë që është karakteristike, është mënyra e unitetit shqiptar, flas pozitë opozitë, do të ulen bashkë dhe këto vota, çfarë mund të përfitojmë nga këto vota? Që do të jenë ato kushtimet reale, edhe pse përcaktimet dihen, për arsye se nëse këtë rast do të kapeshin disa elemente për përcaktimin e ambasadorëve, nëse janë 51, atëherë të paktën 20 janë shqiptar, 20 janë maqedon, konsulit e kështu me radhë. Po ashtu çështjet e sigurisë, me thënë elementet që janë nën kompetencat e presidentit, çfarë mund të ofrojë? Prandaj kjo do të jetë një çështje ditë që mund ta diskutojmë në vazhdim të debatit. Këto janë ato elemente që i përkapa për të diskutuar, besoj që është patjetër. Zoti Fati, dihen se këto zgjedhje u organizuan, u realizuan pas një momenti shumë tetë delikat politik të themi në Maqedoni, pas arritjes së marrëveshjes së Prespës, konkretisht pas ndrimit të emrit të vendit. Sa kjo ka ndikuar në mbarvajtjen e fushatës dhe zhvillimin e ditës së procesit të zgjedhjeve? Konsideroj se pikërisht këta ishin elementet thelbësore, dhe me thonë, të zhvillimit të procesit të zgjedhor, në veçanti nga bloku opozitar Maqedonas, të udhëhequr nga, dhe me thonë, zonja Silvana, Gordana, më falit, zonja Gordana, e cila gjithmonë, dhe me thonë, është tirur në ligjin e gjuhës, është tirur në marrëveshjen e Prespës. Në fakt, ajo e riktheu Maqedoninë përsëri në vitet e 90-ta, dhe me thonë, nëse mba mendja jonë, apo do jetë e mirë, ne edhim periudën e themelimit dhe ngritjes vëmëros mbi baza nacionaliste, dhe ndoshta është elementi i vetëm, apo që një parti politike ka arritur të krijojë një bazë elektorale të bloku Maqedonas, dhe sigurisht duke e përsëritur këtë lloj, domethënë këtë lloj retorik nacionaliste, dhe ka arritur që të mbijetojë në skenën politike, domethënë në këtë dekadë të fundit, por është për të ardhur keq që pikërisht në këtë kohë kur flasim ne, në kohën kur Maqedonia gati pas 3 dekadave u orientua aty ku ishte synimi final apo kryesori shumicës së popullatës vendase, ose orientimit strategjik të vendit që nga pavarësia e Maqedonisë së Kandej, dhe tani dhe me thonë kemi një kandidat presidencial, pra e cila hapur faktikisht me politikat e saj të paralemruara, nëse ajo do të arrinte të bëhet presidente, paralemron në një farë forme blokadën e këtyre proceseve euroatlantike. Pse e the? Nga fakti se ajo deklaron hapur, po që se unë, ose ne vim në pushtet, ne do të rikthejmë emrin. Matematizëm, kjo është një blokad, ose elementi tjetër, pra brenda shtetit, ai ndërnacional, dhënë i çështjes së përdorimit të gjuhëve, respektivisht të gjuhës Shqipe, ku shihet se më tepër i pengon, pra është mjaft me rëndësi që qytetarët tanë ta dinë. Dhe pikrisht mendoj se lëshimet gjatë fushatës zoti Fatos u bën këtu. Do të thonë më tepër u përplasën konceptet politike ose partijake, flas në kampin shqiptar në radhë të parë, se sa do të thonë të tentohet të elaborohet para opinionit ose para elektoratit shqiptar se cila është rëndësia e zgjedhjeve, atë që tha zoti Bashkim, cila është rëndësia e zgjedhjeve. Thonë pse duhet ne të kemi kujdes kur të zgjedhim njërin e parë në shtet, duke e pasur parasysh se vetëm disa vit ose disa muaj më herët, po ky president bëri bllokimin e saj sa proceseve. Është shumë proces. Zoti Milein, në balotazh me 5 maj do të garon Steo Pendarovski dhe Gordana Siljanovska Davkova.
rezultati është 8 i ngushtë me një përsi pothuajse 1.1% apo e kthyer në vota dikun dallimi është 4500 vota. Marr në përgjithësi, sa janë befasuese për ju rezultatet e arritura të të tre kandidatëve për president shtetit? Po në përgjithësi nuk ka ndonjë befasi të theksuar se dihet në Maqedoni se si është ndarja e votave. Bloku Maqedonas i ka votat të themi afër 70%, votuesi shqiptari kemi votat të tjera, dhe në këtë drejtime dhe ashtu undajtën faktikisht, di kandidatët Maqedon që pritështë, s'kisht dilemë se do shkojnë edhe në rundin e ditë dhe qëlloj, befasi mund të jetë për votuesi shqiptar fatkesisë të cilët me të vërtet kanë prit prej premtimeve të kandidatit shqiptar se gjoja do shkojnë në rundin e ditë ku nuk ka pas shansa teorike, nuk bisedohet për kualitetet e kandidatit, por bisedohet për peisazhin e votave që ka Maqedonia, kur ndahen votat në baza etnike, ato mund të jenë në këtë drejtim se nuk kalojnë në rundin e ditë. Kjo që janë të përafërta rezultatet në është një motivacion shtes për të di kandidatët dhe për votuesit e të di kandidatëve që në rrethin e ditë të dalën më tepër të votojnë që të fitojë kandidati i tyre, që të anulloj atë dilemën e cila është shumë reale dhe edhe unë ende kam dilemën dhe drejtim të arritjes së cenzusit të 723.000 votuesve dhe që do të dalën në rrethin e ditë për të pas Maqedonia presidentin e ri. Mendoj se befasi tjetër ajo që edhe bisedohet në opinion tër kohën mos dalja, ta themi, dalja shumë e ulët, edhe ajo është absolvuar, nuk do thonë diçka kështu ekstra të re në këtë drejtim, se ato veç dihet më ajo kryesorja që gjithmonë është si problem dhe penges edhe të ne shqiptarët, është lista e votuesve, se lista e votuesve prej 1.800.000, edhe pse ligjërisht është në rregull, se është lidhur me numrin e shtetësive që ka 2.500.000, por një numër i madh i tjerë asnjëherë nuk janë kështu. Realisht votuesi shqiptar, prej ative që janë në listë, në ditën e votimit në Maqedoni mendoj se diku 50 deri 60% janë. Afër 40% nuk janë asnjëherë në ditën e votimit në Maqedoni dhe prej tyre që janë, atëherë mund të bisedojmë dalja ka qenë më e ulët, kësaj radhe normalisht ka qenë edhe çështja tjetër se vitet e fundit kemi një numër të madh edhe të ative votuesve që e kemi pas deri tani rinia, e cila shkon në perëndim për të punësuar që migrimi që e liron e len vendin faktikisht të shprazur. Edhe çështja tjetër është se atë që e ceka edhe fillimisht është se edhe kjo fushat nuk ka qenë në një fushat e ative të themi me ato karakteristikat balkanike që imë sot i shofëm ne të ketë firje të mdhaja ekstreme. Ka qenë një risi në këtë fushat zgjedhore prezentimi politik, propaganda e paguar ose reklamimi i paguar politik, kandidatët i kanë bombarduar përmes medjave publikun dhe votuesit, duke shkuar të reklamohen pa kufi në të gjithë televizionet, për shkak se kësaj radhe me ligjin e ri për... Me finansim nga buxheti. Po, me kodin, ligjin për kodin zgjedhor, u parapa që fushatën e tyre të prezentimit mediatik, politik, me pagesë, tu a paguaj shteti prej buxhetit, kështu që kandidatët kanë pas problem vetëm të ndajnë se ke cili medium dëshirojnë të bëjnë media planin e tyre, mediat me knajsi kanë pranu reklamat e kësaj natyre për shkak se pagesën e kanë pas të siguruar, edhe pse ende nuk është krijer, por besoj se me ligje ka obligim shteti që t'i krije ato do kur të bëhet për llogaritë krijesore në bazë të sekondave ose kohës të dedikuar që ishte për prezentimin. Kështu që më tepër do të shathan ka qenë një fushatë dhe një alarmim i opinionit në media, një virtuele se sa ta themi në për teren, i pa më tepër ka pas eufori dhe emocione këte që profesori e ceku, mendoj se të bloku shqiptar me shpresën se ne tashma e kemi radhën, kur kemi vetëm një kandidat shqiptar dhe ndoshta e kemi radhën të kemi prezidenti shqiptar, ka qenë ta themi mos thonë një premtim pambules, premtim jo serios, kur të gjithë e kemi ditë se numrat asesi nuk dalën, por edhe kjo e ka ta themi begatin e vese në demokraci dhe kjo është mund të rejsh sa të duash, por më në fund votuesi e vendosat ditën e votimit se a e ke arriti ta bindish atë në premtimet pambules ose jo.
Profesor, prapë si prapë në opinion vlerësohet se rezultatet janë befasuese duke pasur gjithnjë parasysh se marru në krahasim me zgjedhjet qoftë lokale apo parlamentare, sidomos dy partitë e blokut më të madh Maqedonas pothuajse kanë një mungesë prej 100 deri 150.000 votave, që për një shtet, për një trup elektoral siç është Maqedonia është një numër konsiderueshëm i madh. Këto përse përket mënyrës administrative të votimit, deri tash tradita e partive politike gjithmonë ka një matematik paraprake dhe mbas pritjes së matematikës së tyre, se radhe doli verdikti i popullit. Dhe kjo është verdikti i popullit. Këto bi 20% flas për elektoratin shqiptar, jo se nuk janë këto, po një pjesë edhe nuk kanë dalur votojnë, por asnjëherë se ishte ndjenja mes zgjedhjes a Maqedonan shqiptar, që ka qenë shumë i trishtuar edhe emocionalisht dhe qytetari se si të vendosë. Dhe një pjesë që s'kan dalë pikërisht përse përket mosdaljes, ka disa elemente të mosdaljes. Pjesa më madhore që është edhe një shenjë hakmarje ndaj politikës aktuale, për asnjëherë se ardha e kësaj qeverisje, domethënë premtoi për një jetë më të mirë, për një standard më të mirë, e kështu me radhë, me thënë ishin pretimet e radhës dhe prandaj nga një tabor kaluan votat një tabor tjetër. Mirë, po kjo nuk ndodhi dhe këtu është përzierja mes zemrimit dhe një farforme vetë qytetari bëri goditjen, siç e bënin në Raqin, siç e bëri edhe në shumë vende tjera. Dhe këtu tash ka një matematikë reale që qytetarët e dhanë verdiktin e tyre, por ka një prishje matematikës mes partive politike që asnjëra nga këto nuk i ka prit atë matematikën reale si që kanë planifikuar ato, dhe kjo flet për mua për një pjekuri të votusit, se a i ditë të administrojnë në situata të caktuarë, mirë po, mu personalisht që më shqetësojnë di elementet janë, pa marë parasysh këti karakterit politik, partive politike, votet, ka ndodhur dhe do të ndodhen, mirë po është mënyrja dhe qasja e rolit të presidentit në Republikën e Maqedonisë. Presidenca në Maqedoni ka qenë ish komuniste dhe vazhdon të jetë komuniste dhe e pa prekur nga shqiptarë. Dhe tash qëllimi i shqiptarëve do të jetë si ta shqiptarizojnë këtë institucion. Kur do dihet se institucioni vetëm që nuk ka asnjë punësuar shqiptar dhe kështu me radhë me këtë gjë. Do prandaj për ne është një rast shumë i mirë që këto vota tash vallë si do të administrohen. Çfarë mund përfitojmë ne nga këto, sepse tre institucionet janë paprekur nga shqiptarët, siç është Presidenca, Filharmonia Shqiptare dhe Muzeu Kombëtar në Maqedonë, aspekt edhe të konsumuar veç nikë. Dhe pikërisht këtu është edhe ajo mënyra e aktuale, tash këto vota si do të orientohen? Dhe për cilin kandidat, në cilin kuti do të përfundojnë? Jo kam fjalën se si mund përfitojmë ne nga kjo situatë, për arsye se është moment shumë real që këto vota, nëse do të jepen, atëherë duhet edhe të përcaktohen si të jetë. Këtu është problemi, përfitimi nga gjendja faktike e mënyrës së dhënjes. Por gjithsesi se do të ndalim edhe këtu në këtë pjesën e koalicioneve apo fillimin e bisedimeve se ku do të kanalizohet vota elektorale, por para se të kalojmë këtu, zotri Fati, sipas analizave të para vetëm lidhja social-demokrate në zgjedhjet e fundit presidenciale ka humbur edhe 40% të votave në krahasim me ato lokale. Marrë në përgjithësi, u tha se rezultatet e së dielës ishin një shuplak, një kritik serioze ndaj të gjithë pjesëmarrësve në garën presidenciale, faktikisht që mbështetën kandidatët për president. Mendoj ta plasoj profesor Milajmin, do të thonë aty ku ngeli pikërisht domethënë në këtë çështje. Nuk mendoj se kësisoj duhet numrat të shëndrohen në fitores e humbje. Për shembull, nëse shkojmë në këtë test, atëherë VMRO sot doli me disa numra, nëse eventualisht shëndrohen numër deputetësh, po, vota elektorale. Tani, për shembull, si pas asaj që VMRO, dhe më thonë, lemroj, si pas formulës e të hontit, OBRM, PDUKM, do t'i merte 53 mandate, që unë të bëra në analizën për të verifikuar nëse është i sakt zëdhënë si VMROs, dhe sigurisht që ashtë dini numrat, lësë dhe më në 54 mandate, dhe Zoti Reka me 13 mandate. E tani, nëse ndalim i këtu, sa mund tjetë e reale kjo? Ja. Duke marë parasi se elektorati shqiptar, një pjesë, nga rrethi i parë, u orientua drejt kandidatit konsensual, respektivisht lësë dhe mësë, dhe një numër i vogër e simbolik për shqiptarëve votoi edhe OBRM-n, PDUKM-n. Etash, nuk nënkupton se të Zoti Reka janë 13 mandatet të plota dhe të LSDM janë 54 të plota, duke marë parasysh një numër i madh të shqiptarëve e votojnë. Por, atë që përmendi profesori,
është fak se ne kemi dikun të 1.800.000 sa mi votuos. Trupi votuar. Në listën zgjedhore. Por, në anën tjetër, nëse bëhet analiza e çdo cikli zgjedhor nga 94 shek andej, do të shohim se trupi elektoral aktiv në Maqedoni sillet nga 1.020.000, 1.050.000, 1.1 milion. Pa dikun du të kërkohet këto në mes. Pra mund t'i referohemi pikrisht kësaj, ndoshta 1.1 milion maksimumi, dhe me thonë që mund t'jetë si trup elektoral aktiv. Dhe pjesa tjetër, dhe me thonë, asë njëherë nuk ka qenë aktive në ditën e votimit. Dhe nga ky numër, nëse marim parasysh, ka një rënje. Dhe me thonë, rreth 33-34%, dhe me thonë, nëse marim për basë numri 750.000 votues tani, ose në referendum 660.000, dhe me thonë, ka një rënje, pa diskutim. Sigurisht që referendumi, respektivisht zgjedhjet presidenciale, nëse mbahen jashtë atyre, nëse nuk mbahen së bashku, të paktën me ato lokale ose parlamentare, interesi është më i vogël i njerëzve dhe familjeve tona. Ne dim që te ne, akoma në Ballkan, jo vetëm te shqiptarët, por në përgjithësi në Ballkan, akoma funksionon sistemi, domethënë, i lidhjeve shoqërore, familjare, frafisnore kështu me radhë, dhe ajo është i lidhur, domethënë, ky rjet dhe tërheq ato në proces të votimit nëse ka kandidat në listat për këshilltar komunal, për kryetar komune, për deputete kështu me radhë, ose ambicie tjera që rrjedhin pas zgjedhjeve parlamentare. Dhe faktori kryesor, mendoj, që nuk dolën shqiptarët, një pjesë e shqiptarëve të votojnë, i rastisht rënja ishte, apo të shqiptarët të vërejt më tepër, është pikrisht kjo. Dilema mes asaj patriotikës dhe tradhtarës. Dhe me thonë, u spekulua shumë, këtu, dhe me thonë, u bë aq zhurmë sa që filluan njerëzit të ngushtohen, pra në për kulare ndryshme, mese familjare, kafeteria, kështu me radhë, sa që njerëzit ngushtoheshin nëse dal të votoj, dhe me thonë, çfarë ndodh nëse unë e votoj një jo shqiptar, dhe me thonë, shkuan në ekstrem, pra u banalizua aq shumë kjo punë e tradhtisë dhe patriotikës, jo vetëm të shqiptarët, por edhe të bloku i kryesisht i Obrëmës, PDUKM-s, për shkak se të uthire në nacionalizëm. Shemo, si këta, si kurse pala tjetër, pra me rikëthimin e plisit. Pra, faktikisht, unëze situata në aspekt nacional, dhe pjesa tjetër që mendon të ndryshe, sigurisht që ngushtua, ma të që po bisedojmë që flasim ne, dhe më mirë mos të del të paktën të voton, se sa del të votoj ndo një kandidat jo shqiptar që mund të shqetësoj. Por analizat kryesore që mendoj se duhet bëhen në këtë diafshin e arshëm, që u lëshua gjatë fushatës, dhe me thonë, të rrethit të parë, do ishin këto, dhe me thonë, të kapen dy temat faktikisht kryesore. Ne duhet, ose partit politike, ose ata që garojnë, në të paktën kur flasim për kandidatin konsenzual, dhe ato të bloku, dhe me thonë, tjetër më nacionalist, duhet të elaborohet. Cili është benefiti? Dhe ne kemi obligim, dhe me thonë, të sqarojmë votuesve, të komunikojmë me ta se cili sistem zgjedhor do ishte më i përshtatshëm, por ne sot ose në të ardhmen. Pavarësisht nga epilogu i rrethit të ditë, pavarësisht se kush do të jetë fitues në të radhë, dhe me thonë, i pari ose i dyti, ne përfundimisht në këtë cikël zgjedhor presidencial e morëm edhe një mesazh se sistemi aktual politik në Maqedoni, sa i përket presidencës, nuk është funksional. Dhe ne, përfundimisht, duhet të hapim të debat, të gjejmë formën më të mirë që të përfaqësoj presidenti të gjithë qytetarët. E tani, do të jetë forma, si që është drejt tani, presidenti i zgjedhur nga elektorati, në formë të drejt për drejt, ose tërthrazi në përmet parlamentit, që është shumë rëndësi. E para, e dyta, do të ketë modifikim në këtë lloj institucioni, atë që tha, më thonë, më herët, prof. Bashkimi, më thonë, që deri tani nuk kemi pasur qasje. Unë e thash në një debat tjetër, pas marrëveshjesorit, po ne bëmë reforma shumë të mëdha në sistemin politik në shtet. Edhe në qeveri, edhe në parlament, votimi i difisht, pra çështja faktikisht e vetës që u mësua popullat, faktikisht përfaqësuesve shqiptar, mirë po nuk arriti që të reformohet sistemi, dhe me thonë, të presidenti. Dhe me thonë, ne akoma nuk kemi qasje. Dhe me thonë, e sot e kësaj dite, ne ose duhet të lusim presidentin, pra faktikisht fati jonë, nëse është në duart e ati, varet, dhe me thonë, nga vullneti individual i
ati që udhëhesh presidencën, ose i partisë që i ka deleguar. Dhe ne dim se çfarë ndodhi me Ivanovin viteve të fundit. Dhe tani shtrohet dilema, ne a jemi shteti i parë në rajon, ose në botë, që jemi në këtë kompozicion etnik, si që është Macedonia, ku janë dy etni më të mëdha, me numër, dhe pakisa dhe me thonë që janë në 5%, duke pas parasysh se në botë, prafësisht janë 28 shtete që janë populatat më të mëdha, janë 2 nga 20 dhe në 80%. Dhe ne duhet t'i marim këta modele, t'i marim këta shtete, t'i shojmë se si ata, dhe më thonë, e kanë t'i kaluar këta. Për shembull, në gjithë flasim për demokraci, dhe askush nuk e konteston se zgjedhja e presidentit në këtë formë është demokratike. Por, në anën tjetër, këtu ka një problem, me që duhet shikohet vetëm aspekti apo majoritar i shumicës. Ai mund ta merr lehtë 50 plus një votë dhe të bëhet president. Pavarësisht nga rriti i parë ose i diti, pavarësisht nga cenzusi, 40, 50 ose edhe më pak nëse ulim, nuk di se çfarë do të pason, domethënë pas zgjedhjeve. Që mos ta marr hapësirën, domethënë kolegëve, mund ta elaborojmë më vonë se cili të jetë modeli më i përshtatshëm për të ardhmen, që të jetë më i shëndosh për të përfaqësuar të di bazitë etnike në vend. Profesor, kur jemi tek analizat e marrjes së votave të kandidatëve, është një fakt shumë interesant se në 63 komuna ku dominon popullsia maqedonase, është shënuar fitore bindëse e kandidatës Gordana Siljanovska-Davkova. Dhe kjo analizë pak vështirë mund të bëhet për dy kandidatë të tjerë, në veçantë për Stevo Pendarovskin, që është kandidat konsensual. Amir, tash në ndërsej themi kush është i pari për kohë më i fortë për nga drejt. VMR-ja është një strukturë shumë e fuqishme, është një parti shumë e pasur, është një mënyrë funksionale zinxhirare. Po ashtu kemi dhe shumë qytetarë në Maqedonisë që faktikisht mendojnë se janë të lënduar, u mendoj se realisht ato, nëse janë të lënduar këtë shtet, janë vetëm shqiptarët, ndërsa ato janë të fituar, për arsye se suverenitetin e mbrëmshëm edhe e ndërkombëtarizuar. Dhe kjo është moment keq me cilën të themi të nga gjitha partitë politike ka dhe një 6% të cilët kanë lëvizur. Ju e patë edhe zoti Reka mori 7600 vota nga Maqedonia, pikërisht janë nga të pakënaqur edhe nga LSDM-ja dhe nga VMR-ja, është normale të ndodhë. Mirë po, çfarë është me rëndësi tash në këtë moment ne? Ato në lidhje me dhomën e profesorit, kam përmendur edhe disa herë sepse për çështjen e zgjedhjes së presidentit, ne deri në këtë rast nuk kemi pasur mundësi që të zgjidhet presidenti faktikisht shqiptar dhe ka qenë të anatemuar, edhe gjithmonë presidenti shqiptar është gjetur duke filluar që nga Gligorovi, e Cervenkosi dhe tjerët, ja kemi parë sherin presidentit, dhe realisht 6% të shqiptarëve nuk kanë dalë votojnë për zgjedhjet presidenciale, pikërisht ndaj hakmarrjes së presidentit, cili nuk e votoi dhe nuk e kaloi gjurmë shqip. Kjo tu kemi një pjesë, edhe deri tash shqiptarët nga funksioni i presidentit nuk kanë fituar asgjë dhe nuk ka motiv për të dalë. Dhe kjo është problemi esencial. Unë nuk e di edhe tash si do të dalin shqiptarët. Kur zonën ku banoj unë, për shembull, ka mbi 1400 votues, nuk ka qenë asnjëri nga presidentët aktual dalin të shohin se ato janë qytetarë gjithë shtetit, dhe faktikisht ato kanë bërë vizitat ku kanë menduar se ka më shumë votë. Realisht është një element me të cilën shqiptarët mbas disa studimeve që kemi bërë ne për gjitha ministrit, domethënë për ministrat fizikisë lokale kështu me radhë, besueshmëria e presidentit qytetar shqiptar ndaj presidentit as zero është besueshmëri. Dhe tash në këtë rast roli i presidentit unë besoj që duhet të modifikohet me kompetencat, me funksionalitetin, por ka dhe një çështje tjetër që është në interesin shqiptar, që nuk është diskutuar. Maqedonia, me që shpesh herë thuhet se është shtet multietnik, ka dhe një logjikë juridike. Logjika juridike kjo është. Nëse ne dalim dhe zgjedhim me qeverisjen lokale, përfaqësuesit tonë lokal që kemi këto komunat, dalim dhe zgjedhjet kuvendare, zgjedhim dhe përfaqësuesit në kuvend, atëherë do të ishte mirë që dhe zëvendës presidenti, në këtë rast, dilet dhe zgjedhjet to votat shqiptare t'i kalojnë zëvendës presidenti dhe do kemi një barometër real dhe funksional, dhe atëherë besueshmëria edhe të shqiptarët do të ngritet më lart. Mirë po, kjo është në të ardhmen, pritet edhe në aspektin ekonomik edhe në aspektin buxhetor. Mirë po, çansja e presidentit, unë them, edhe propozitën, edhe opozitën shqiptare, kanë një ditë rinë përbashkët, me që nuk patën konsensualitet përbashkët, do t'i bëjnë revizion e këti presidentit, qëfar dëme dhe du t'i shkaktojnë, po ashtu dhe t'i ngrisin dhe pa di penale që është shkaktuar dëme shqiptare. Nëse nuk e bëjmë këta, dhe dalë e jabulluar. Kjo është problem. Po pasi të di kolegat të i qasëm kësaj teme e cila është dhe do t'jetë shumë aktuale, manira e zgjedhjes së presidentit,
për shkak se para qëtë problem si në aspektin procedural të zgjedhjes së presidentit për shkak të votave që ka nevojë të zgjidhet ai në rrethin e ditë me 20% që nuk dalën faktikisht, në kjo mënyrë nuk është adekuate. Elementi tjetër që u cek këtu nuk e simbolizon atë elementin kushtetues të Maqedonisë, shtet multietnik i bazuar në themelet e marrëveshjes së Ohrit, është elementi i ditë i cili e mungon këtë. Çështja tjetër e cila ka të bëjë me elementin e kompetencave të kryetarit të shtetit, është çështje e cila duhet të analizohet më precize, që ai të jetë faktor i kohezionit, faktor ta themi i mirëqenies së të gjithëve, të jetë president bipartiak. Por shkurtimisht, nëse më lejoni, dhe kjo do të jetë temë aktuale, besoj se më një herë mbas rondit të ditë, duhet të shkohet në atë që është e mundshme në momentin e dur, se në Maqedoni nuk mund të shkohet në revolucion i ndrimit të sistemit politik, por gjithmonë shkem në mënyrë evolutive. Ja edhe kjo e fundit, për zonë miratimi për përdorimin e gjuhës shqipe, që është një ndër atë elementet bazë të marrëveshjes së Ohrit, o dashur ka vënë 19 vjet dhe pala maqedone ta akceptoi këtë si diçka e nevojshme, për shkak se çdo gjë në Maqedoni që duhet të arrihet në parlament e ka atë finalen e saj, është e nevojshme konsensualiteti në një farë mënyre që edhe deputetët Maqedon të përkrahin një vendim të tillë. Për të erë deri në këtë nivel, më thënë, duhet të ketë mirë kuptim ka të dipalët. Prandaj është politika aty dhe besimet. Shkurtimisht, prezidenti, profesori e propozoi tash një ide që vota shqiptare të shkojnë në drejtim të dhënjes së votës për një zaventës president, ku do të shifesh ose vicepresident, ndoshta do të ishte edhe më e mirë ta themi mos shkojmë ne në atë getoizimin ton të ndarjes së Maqedonisë, ka idenë kohezionit bashkarisht të funksionojmë në parlament. Edhe marrveshja e Ohrit ka implementuar, ka pru një mekanizm të hatashëm që Maqedoninë e shpotoi prej ndarjes dhe neve shqiptarë gjithmonë na ka shërbier prej vitit 2001 e këndef atos. Ajo është quhet procedurat e posaçme kuvendore, ose miratimi i ligjeve me shumicë të difisht, ose në opinionin e njohur si parimi i badinterit fatos. Kjo një mekanizëm thjesht e themi ne, por në Maqedoni ka vendos atë bazën e vendimarrjes të jetë edhe me vullnetin e shumicës së deputetëve që janë jo maqedon. Ati kryes ishte mbi shqiptar, 20 sa deputet, edhe 5-6 deputet që janë rom, vle, turq ose sërb. Shumica e aktive duhet të pranoj një vendim të tillë. Tash më lejo këtu. Do të ishte më ideal dhe më e thjeshtë dhe unë besoj se ato të cilat mire me vendimarrje politikanët tonë do të analizojnë këtë çështje nëse dështojnë në rundin e ditë që të bëjnë një renovim të shkurtër të mundshëm, që presidenti i shtetit mos shkojnë në zgjedhje të drejtë për drejta për shkak se targjimet janë të mëdha, edhe kompetencat, legitimiteti është shumë i madh demokratik i marrur në vota të drejtë për drejta, por kompetencat e kufizuara të shkojnë në parlament të zgjidhet me parimin e vadinterit, me parimin e shumicës së difish, do të thonë të ketë përkraj edhe nga shumica e deputetëve që janë jo maqedon, edhe atëherë do të vendosin ato. Mund ta bëjnë modalitetin për shemb të Kosovës, me ditë të tretat e votave në votimin e parë, me ditë të tretat e votave në votimin e ditë, nëse nuk arrihet, atëherë që mos ngelin pa president të shkohet në votimin e tretë, mas disa ditësh, me shumicë votash, por këtë tre vetimet, votimet të jetë kiparim i shumicës së difish, parimi i baditerit, që do të mundësonte vullnetin faktikisht të deputetëve. Më lejo këtu në këtë profesori që intervenoi. Unë nuk bisedoj për marrëveshjen e Ohrit, profo. Bisedoj për 15 amandamente të kushtetutës që janë pjesë e marrëveshjes së Ohrit. Parimin e badinterit, te kemi ke neni i 5, ke neni i 7, ku thot, preambula. Të gjithë 15 amandamente të kushtetutës që janë të miratuara në bazë të marrëveshjes së Ohrit nuk mund të ndryshohen pa parimin e badinterit, pa shumicën e difish. Do të thonë, marrëveshja e Ohrit është pjesë e përditshme e kushtetutës tonë. Kur bisedojmë me për ligjin, ja. Nëse ju kujtohet në mbrëmje, më lejoni, kur e miratoi kryetari i parlamentit ligjin për përdorimin e gjuhëve, i mlodhen me 1 milion probleme, vëmroja bonte probleme që mos të miratohet, nëse ju kujtohet votimi, u votua dhe u arri shumica. Kryetari i parlamentit tha pritni se ki ligj votohet me shumicë të difisht. Ju lutem tash ta shohim edhe shumicën e deputetëve shqiptarë ajo për këtë lloj. Prandaj domethënë nuk bisedojmë për marrëveshjen si tekst. Me siguri se gjitha këto probleme që dalin në sipërfaqe, me siguri se pas përfundimit të këtij cikli zgjedhor do të hapen edhe këto tema dhe për ndoshta edhe ndryshimin e zgjedhjes së presidentit të ardhshëm të Maqedonisë.
Profesor, më intereson vetëm edhe një fakt kur jemi të votat, se nuk është numri i votave të pavlefshme aq i vogël sa që ndodhi me 21 prill. Dikun rreth 34.000 votat të pavlefshme. Është kjo një mënyrë e re e shprehjes së vullnetit të qytetarëve? Po, i analizova këta dhe u ktheva mbrapa në disa cikle zgjedhore. Dhe më thonë prafërsisht numrat sillen këto. Pile ka raste kur janë më të mëdha, do të thonë nuk mendoj se është diçka e re, do të thonë ka raste që qytetari ka gabuar. Ka raste që një pjesë në shenjë revolte, do të thonë ka prishur votën. Dhe nëse merret parasysh, do të thonë numri 750.000 prej do të thonë votuesve, dhe është normale që një përqindje pra 0.5% do të thonë që tjetë jo valide, por të ndërlidhëm do të thonë me parafolesit, është çështje do të thonë mjaft delikate, do të thonë çështja e faktikisht e si ta përshkruajt e zgjedhjes së presidentit si një faktikisht në atë kuptimin baba i shtetit. Nuk do futem në kompetencat që ka, ne dim që ato mund të jenë të kufizuara vetëm në sferën e sigurisë. Janë të precizuara taksativisht. Po, jetë ato, do të thonë është një pozicion simbolik në shtet apo në aspekt ceremonial që e përfaqëson shtetin dhe sigurisht që çdo qytetar i përkatësive ndryshmetike dëshiron që ta gjejë veten në atë institucion. Dhe nëse bëjmë një analizë më të thellë, do të thonë nëse i marrim për shembull disa vende në botë ose nëse marrim përbas vendet skandinave, që zakonisht ne thirrimi për një demokraci më të avancuara që pra, nëse zgaboj janë 5 vende, ato Islanda, Norvegjia, Suedia, Finlanda edhe Danimarka. Dhe pra tre prej këtyre kanë faktikisht sistemin e monarkisë, pra monarki parlamentare. Pra presidenti vetëm luan rolin e kanë drejtit e vet aty, ha. Pastaj kemi Belgjikën, okay. Holandën, kemi Spanjën, por edhe Italia dhe Anglia, dhe me thonë në rasin konkret, që monarki kushtetuese, respektivisht parlamentare, e fundit, ndoshta viteve 90-ta, mi po edhe ajo u detyrua që të zgjedh një model nordik, respektivisht të implementimit politikave, se përket konsens, ose politikës konsenzuale, për shembull dhe përplasjet me Skotlandën, dhe me thonë një farforme, gjithmonë ka është ndjerë e nështruar Skotlanda. Mi po politika e viteve 90 bëri që ajo të jetë një partnere më e madhe në politikë bërën britaneze, pra mos të nvarët vetëm nga shumica e pra parlamentit të Britanisë madhe, por thjesht paraprakisht të gjenë një konsensus në të kundërtën do t'i ikte nga bashkësia atë i shtetë të përbashkët, edhe rasti i Kanadës, ne dim që është pak rast më specifik, nuk është vetëm apo popullata angleze ose vetëm gjuha angleze, por franceze ka. Megjithatë, domethënë gjithçka shkohet paraprakisht me konsenzus. Domethënë siç e përshkruan edhe politologu Hovic, domethënë do ishte faktikisht e pakuptimtë nëse demokracia ta avansonte e vetme, edhe pse do ishte në lojë të prafer në shtetet në kompozicion multietnik, për shkak se është fakt që ajo është legale, do ta merr shumicën. Mi po në rastin konkret si, do të thonë mund të jetë e pranueshme nga bashkësi të tjera etnike. Dhe unë gjithmonë e kam përmendur, çdo shtet i ka specifikat e veta. Edhe Maqedonia në këtë rast i ka specifikat e veta. Dhe ne duhet të shikojmë ndonjë model më të parafër tonin, ose më afër e kemi në Kosovën, më afër e kemi në Bosnjën. Dhe ne apo në Gjenes, dalim nga e njëta njësi federative e dikushme. Edhe pse për shembull presidenti në Bosnjë dhe Hercegovinë të zgjidhet, në më thonë, nga tre bashkësit etnike që e përbëjnë Bosnjën, apo thuje 51, faktikisht 29, edhe 14% kroat. Pra logarit, tre përfaqësues në presidencë dhe sistemi i rotacionit, i cili nuk paraqet asnjë problem. Pra në sistem të rotacionit, ku vetëm 14% e popullatës kroate apo kanë përfaqësuesin e vetë në presidencë dhe ai njëherë në 6 muaj, dhe me thoni, vinë radha ta udhëheq presidencën. E tani, logarit, ne jemi, atë sa jemi, pra, oficialisht 25.17% në 2002-shën, tash jemi më shumë ose më pak, dhe ta diktoj në pranverën arshme regjistrimin në prejlë 2020, por me gjitha të flasim për një të katën e populatës, pra 25% në vend, që është një
apo numër i konsiderueshëm dhe i respektueshëm, duke mos marrë parasysh se popullata maqedonase është vetëm 64% në bazë të 2002-shës. Do shojmë tani se si do del, ose ka mundësi që të jetë më pak se 60. Po tani sigurisht që duhet një si të them një evoluim në këtë sistem që qytetari apo ta ndjejë veten, si ai shqiptar, si ai maqedonas, dhe të tjerë ta ndjejnë veten të barabart me që kanë participuar dhe kanë hisën në presidencë. Tani a do jetë kjo që themon sistemi rotacionit, nëse shkohet domethënë në fazën më të avancuar, apo do të jetë ajo që e ki biseduar shpesh, sistemin e instalimit të pozicionit të zëvendës kryetarit. Pra, si të quhet ata nën kryetarës së zëvendës, ajo pak ka rëndësi si të formulohet, ose me çfarë do të jetë, me çfarë kompetenca, ose do të jetë me kompetenca në atë kuptimin e drejtës së vetos, kur ka të bëjë me ligjet që kanë bënë me çështjet ndërnacionale, sikur si ligjet që kalojnë në parlament që bllokohen me 2/3, falim me shumicën e pakicës, pra atë mundësi që të reflektoj ai liq direkt, domethënë në presidencë. Ajo ngjet që domethënë të bisedohet jo vetëm në javët që vijnë, domethënë pavarësisht se kush do të jetë fitues, por kjo dilemë vetëm është hapur. Domethënë ky debat vetëm është hapur, por duhet të trajtohet në përqafje më të lartë akademike, domethënë politike kështu me radhë, që të gjejmë një model sa më shpejt, që mos ta prese cikli i ardhshëm zgjedhori 2024 kur vin, prapë domethënë mos të futimi në kriz të njëjtë. Profesor, po ka këto dilema, këto tema me siguri se do të hapen në të ardhmen. Ti kthemi realitetit. Dallimi tepër i vogël mes dy kandidatëve që shkojnë në ballotazh, të them detyrimisht i ka detyruar kandidatët që të them në thojza ju kanë vërsulur votës elektoratit shqiptar. A do ta kenë lehtë gjatë këtyre 10 ditëve, sa do zgjat fushata deri me 5 maj, që zonja Stiljanovska dhe zotri Pendarovski ta bindin votuesin shqiptar për t'ia dhënë votën atyre? Po ne realisht këtu edhe debati që është sonte këtu i përkapun këto elemente. Ju shihni tash të dy palët, më thon të dy presidentët aktual që insistojnë për të bërë president postin e presidentit, të dy palët i kanë lakmin çështjen shqiptare. Mirë po, është problemi këtu, them përsëri, se këtu duhet të ketë një lloj matematike dhe një lloj marrëveshje. Unë besoj se do të ishte mirë mes pozitës dhe opozitës që këtyre votave thjesht u dilet zot, dhe çfarë mund përfitojmë, se me këto vota mos përfundohet në një vend të ambasadorit. Kjo është elementi i parë. Elementi i dytë, po ashtu këta di kandidatët, 80% të territoreve shqiptare nuk e kanë vizituar. Për shembull, vend banimin unë ku votoj, ka mbi 1400 votues. Pse s'vijnë aty të shohin gjendjen faktike të shqiptarëve? A kanë kanalizime, kanë rrima, kanë uja, kanë transporta, s'kanë asë gjërë, por i duan nga zyrat e tyre votë. Unë nuk e di si do të motivohë shqiptari të dalë të votoj. Edhe unë personalisht, që dhe nërsi dalë më të votoj, kur asë një element të presidentit dhe rritash nuk e kemi shijuar dhe nuk e kemi shfrytzuar. Unë besoj që roli presidentit është në rëndësi. Pse është në rëndësi? Sepse ne taksat në këtë shtetë një t'i pagunë. Dhe inferioriteti shqiptar ndaj maqedonasve duhet të hiqet njëherë për gjithmonë. Sa jemi kaq, jemi kaq drejta i takon. Ne kemi drejta në Tiranë. Dhe tash jo ti e kaq numër, nuk takon drejta, po takon drejta. Kjo element duhet fshihet edhe për presidentin, edhe për shumë pozita të tjera, unë përmend edhe shumë institucione janë të tjera që janë pa prekur. Ju pa dhe vetë numri. Si këtu barazia e votuesve, do të shihni ato 1.888.000 vota se ishin ato. Kishte ai numri që e bëri vada suverenitetin e Maqedonisë. Gjendja faktike nuk është ashtu. Ju shihni një prim Kumanov deri në Struk, ne kemi pozitë gjeografike, kemi pozitë juridike, kemi pozitë, gjitha pozitat i kemi, edhe tash kur është për taksat, 90% shfrytëzohemi për marrjen e taksave dhe dhënien e taksave. Kur është për drejta, atëherë ju fal, jam ju vësu takon president. Dhe tash te votuesi shqiptar thonë se datë do të votoj kur duhet se gjithmonë dihet Maqedonia. Prandaj rotacioni është shumë e rëndësishme. Kjo është problemi që në këtë moment shqiptarët pak janë të bindur për rolin dhe pozitën e presidentit, dhe do të jetë mirë që të dy aktualisht kandidatët e mundshëm do të dalin të elaborojnë çështjen shqiptare dhe çfarë pozicioni do të ofrojnë. Unë do shkojnë më gjendjen faktike. Për 51 ambasadave, 25 na japin neve. Konsuj, sa i kanë ato mbi 36, sa janë 20 na japin. Kjo është e marrëveshja mes për të dhënë votë.
Nëse këto elemente nuk përmenden, unë besoj se çfarë duhet votohet për interesin e partive politike se profesor, nëse dëmoja janë disa elemente të këtilla që duhet të elaborohet më afër votuesit shqiptar. 40% shqiptarëve nuk e kuptojnë çfarë është konsensualiteti. Konsensualiteti nuk e kanë idenë se çfarë është identitet. Mungesa e komunikimit. Elaborimet publike duhet bënë ti tregohet më. Pikrisht unë nuk kam motiv pse t'ja jap presidentit votën. Çfarë do të kenë arsye? Çfarë ofrohet interesit publik shqiptar për ta votuar kandidatin? Lëshimet u bën këto. Çfarë do tash votuar kandidati shqiptar? Tash heshtën të di partitë politike shqiptare, thonë ne dalëm votuesit. Po pse dole ti dje kërkove votat e shqiptarëve, ta zgjalon votuesit. Jo valla, to 80,000 vota ku di do zosh dhe ku di trajtosh ti. Pra, çfarë përfitojmë ne nga kjo? Kjo është interesi publik. Dhe prandaj ne kemi drejtat e drejtimit që realizojmë bashkërisht kërkesën në drejtimin edhe zonja Siljanovska, edhe zoti Pendarovski, drejt përse drejt i drejtohen në Blerim Rekës dhe ja kërkojnë vota. Në shqiptarët timi t'i dhëronë me vëmëronë. Kandidati Reka thotë se vota është e shenjtë dhe nuk ka të drejt për t'ja imponuar votuesit se kujt do t'jep në rrethën e dytë. Kjo ishte një nga deklaratat e... Por rrethën e parë pse nuk vlen të njëjtë paru, po tash vlen të dytë? Kjo është problemi. Janë dilema të tilla që qytetarët veditën e tyre e dinë, edhe votën e dinë, ku ta çojnë edhe ku e kanë çuar. Mirë, po është problemi qasja reale e opinionit për të bindur për to. Arsye. Dhe prandaj për të votat shqiptare nuk është çështje e ndyshme, se votuesi shqiptar më ka ngritje shumë të lartë dhe di se kujt do t'ia jap votë. Dhe ditë kujt do t'ia jap votën, gjatë NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Dhe unë besoj që s'ka shqiptar kundër Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Kush do ta marrë tjetër? Profesor, a ka vend në rrethin e dytë që Siljanovska dhe Pendarovski të fillojnë bisedimet me Ashën konkretisht dhe me Besën për të rreqen e votave nga rreti i parë? Dëgjoj, nga ajo që ne, domethënë, mundohemi të perceptojmë nga interesin ton publik, kjo është publikohet. Po, sigurisht, pasi janë publike dhe ne vetëm pra debatojmë hapur se përsëri është e drejta e votuesit që të orientohet në konceptin që ai beson. Në rastin konkret, domethënë, me sa përsollëm zgjedhje sot deklarimet e profesorëve të opozitës shqiptare, ato thanë pikrisht ato që e tha Provashkimi, do ta lëmë votuesi të përcaktohet vetë. E kam fjalën për ata që votuan zotin Reka, por megjithatë të tre përfaqësues, domethënë, lëmë të hapur përsëri apo një mundësi për ndonjë bisedim apo eventual që mund të lindë mes të dy kandidatëve që do të shkojnë në rrethin e dytë. Domethënë, nuk mund ta parashikojmë në epilogun, nëse eventualisht bindja jonë është që ne japëm dëmin, japëm zavallin këtë rast dhe me thonë vëmëros, këtë rast dhe me thonë Zotit Ivanov, dhe me zi dhe me thonë, pa më zi të ulliri që ta te kalojmë atë situatë, dhe me zi ta orientojmë shtetin aty ku mendojmë ne, dhe aty ku është Shqipëria sot dhe ku do tjetë Kosova nesër, me që fundja ne jemi shqiptarë dhe nuk mund dalim nga kjo lëvoshkë, nuk do të afshejmë, dhe atë du të kuptojnë drejt bashkëtetarët tonë Maqedonas, ne shikojmë interesin e shtetit, por e shikojmë edhe interesin tonë nacional, më thonë si shqiptarë, dhe sigurisht që shqiptarët kanë ambicit tjera, apo të jenë bashk në Bruxelles, apo të jenë bashk aty ku janë qenet e vendosjes, dhe mendoj se këtë proces hapur e blokoj VMRO, hapur e blokoj Zoti Ivanov, dhe hapur për një tënë politik pra proklamonte zonja Gordana Siljanovska. Dhe me thonë, nuk është e fsheur, nuk është diçka që ne, dhe me thonë, po shpifim në këtë debat ose në analizat tonë që po i bojmë, dhe për një herë, dhe me thonë, retorika e saj ndryshon dje. Dhe me thonë, unë do t'jem qytetare gjithve, duke mos harruar se vetëm para diavësh ishte ajo që konteston emnin, konteston ligjin e gjuhës, e kështë më radhë. Pra, cili do jetë faktikisht rruga që ajo mund të bindë elektoratin shqiptar, ose mund t'i bindë tret përfaqësuesin të rast të opozitës shqiptare. Por, përsëri, unë mendoj se këtu la një dritare e hapur, edhe nga kryeministri Zaev, i cili tha se, dhe me thonë, faktikisht logarit në votat e zotit Reka, dhe do ishte shumë e natyrshme, nëse eventualisht do bëheshin pazaret politike, që për mua janë normale, edhe pse ato të ngushtuar, dhe me thonë, para elektorat shqiptar, dhe me thonë se ne nuk do bëjmë pazar me votat tuaja, mendoj se është gabim, politikisht pazarët qëndrojnë, dhe pazari nuk do tjetë vetëm në pjesën ku përmendi, në thonë, prof. Bashkimi se
të politika jashtë me përfaqësuesit ambasadë konsul, por mos të harrojmë, çdo dalje kandidatit në teren, cilës do parti politike, apo shoqërohet me vetë partinë. Këtë rast do të thonë, vetë zoti Zaev, si kryeministër, e shoqëron zotin Pendarovski. Anën tjetër, zoti Mickovski e shoqëron zonjën Siljanovska. Do të thonë, në një farë forme, ardhja aty në teren, në fshatin tënd dhe timin dhe profesor Milemi dhe të tjerëve, ne nuk mund nuk do ta kufizojmë mohabetin vetëm te çështja e ambasadorëve, apo sa haj kur vin edhe si shtet, dhe haj normal që matematizëm mund ta fut me urgjencë programin qeveritar të paktën për vitin vijues intervenimet në përvendbanimet tona. Jo vetëm te çështja ato që tham, ku jemi te mbledhja e taksave, zakonisht akuzohemi ne si ikim apo këtë sistemi, që nuk qëndron, po pe logarisim. Po në anën tjetër, është bësh për ndarja ferë, apo në gjithë teritorin, dhe kemi në zhvillim të barabartë regional, në gjithë vendit. Natyrisht që jo, në thonë, nuk mund krahasohet një pjesë lindjes me një pjesë të perëndimit, ose me ndonjë vendbanim shqiptar që është në zemër Shkupit, Shkupit dhe rrethin. Pra është, janë di fshatë edhe me thonë, qinj, njëri është me përkatësi, thuje, Maqedonë dhe Shqiptare, dalimi është pra jashtëzakonisht i madh. Dhe mendoj se në këtë hapësirë, do të thonë duhet bëhet pazar hapur dhe bëhet një listë. A jeti shteti po, a jeti për eurointegrime po. Ne jemi të gatshëm, mbështesim konceptin tuaj edhe ne jemi për BE, meqë unë e kam thënë hapur në shumë debate. Unë nuk shoh tre kampe që garojnë këto në zgjedhje. Pavarësisht që kanë qenë tre kandidat, por mua kanë qenë dy kampe. Meqë unë zotin Rekan nuk e kam llogarit si ka takuar një kampi tjetër të rast dhe me thonë të blokot vëmëros. Unë kam konsideruar gjithmonë se LSDM me kandidatin konsensual, se bashkë me BD-n dhe parti tjera, apo në qeveri shqiptare, dhe zoti Reka janë për konceptin euro-atlantik, për cilën edhe kanë shprehur hapur, dhe të pak të ne i njojmë kësisoj gjatë kalorës e tyre në jetën akademike, politike, kshemerat. Dhe unë e kam shprehur se do të takohen shqiptarët në rrethin e dytë, do të takohen në një kamp përsëri. Dhe unë nuk ndaj, dhe me thonë, nuk kam dilemë se shqiptarët do të shkojnë të ndarë përsëri në rrethin e dytë, e cila dhe ishte fatale. Pra, më mirë të jemi më racional, dhe nuk ka asë gjë të keqe për një pazar më të madh politik, pra jo individual, jo personal, por apo për një konsenzus, më falë, vetëm të ambaroj më gjërë, që ne gjithë bashkët përfitojmë. Që te kalohet kjo krizë politike, të antasohet vendi që është shumë afer NATO-s, dhe të fillojnë bisedimet për në bashkim evropian, dhe ne do të jemi më komod, apo për periudën e vazhdim, që të gjejmë një modalitet më të përshtatshëm për të zgjedhur në të ardhmen, dhe më thonë, presidentin. Profesor, sa është e mundur këtë që e thotë profesor Fatiu se bloku politik, kampi politik, korpusi politik shqiptar të rreshtohet në një kamp në rrethin e dytë për zgjedhjet presidenciale? Që këtu kemi dy çështje të cilat duhet të analizohen, që siç duhet të veçohen. Numër një, nuk ka dilemë se pronari votës është vetë votuesi. Sa do që partitë politike tentojnë të orientojnë, por në atë instancën e fundit, votuesi është i vetmuar aty para listës sa themi dhe ai vendosën se për çfarë do të votoj. Një çështje tjetër që mos e hapim debatin shumë në imtësi për hir të kohës, është edhe se duhet ta kemi të qartë në shtetin të tranzicion që Maqedonia bën pjesë ende në atë pjesën e tranzicionit, demokracitë e këtyre shtetëve, demokraci të uzurpuara nga partitë politike dhe këtu fatos çdo gjë që ndodhen në sferën sidomos ja këtë që bisedojmë ne se të tre kandidatën dhe shpallën se janë të pavaru, që shansa nuk ka në Maqedoni, nuk e di më i mençur në botë tjetër si kandidat i pavaru të kaloj për shkak se është e uzurpuar tërë ta themi ambienti publik në Maqedoni nga partitë politike. Por ajo që është çështje tjetër që mos i analizojmë vetëm ato elemente ta themi defetiste që ka arsi edhe ato të shpalosin, në këto momente ku jemi ne, ku gjindet Maqedonia, dhe të kemi të qartë se këto dy vitet e fundit, Maqedonia është në majën e piramidës së sukseseve të saj si shtet, i pavarur, si subjekti të drejtës ndërkombëtare, si shtet i cili prej themelimit të saj është i orientuar ka NATO-ja, ka Bashkimi Evropian, por ka pas forca të mbrenqme që her pas here kanë ndarë në sipërfaqe dhe kanë tentuar këtë rrugtim evropian
ta pengojnë, e kishim edhe uzurpimin e shtetit nga ish regjimi, ta themi, i Vëmërosi, u theqës nga Nikola Grueski, që të gjithë analizat ndërkombëtare thanë se kemi pas shtetin të robruar nga partia politike në instanca më të larta, si gjithmonë partitë politike tentojnë nga natyra të uzurpojnë shtetin, kur themi shtetin të kenë influencë, si në të, ta themi, në investimet e buxhetit të qenë në baza partijake, të kenë influencë, ta themi, në emrimin e funksionarëve të lartë, si nuk duhet të jenë partijak, të jenë të pavarur, partitë politike normal tentojnë gjithësin, prokurorin të vendosin nën kontrol, e kështu me radhë, ajo intencë është kudo në politikë, por shtetet me traditë politike, me institucionet, ta themi, të etabluara, ato i kanë vendosë ato mekanizmat, cërët e pamundësën këte, është pa imaginushme, ta themi, në Amerikë ose në Gjermani, diku tjetër, të kesh një influencë politike mbi gjithësinë, më themi edhe mbi policinë e thjeshtë, që është në rrugë, ajo më për tatimet, e kështu me radhë, ato... Shetin në transicion, prandaj jemi ne shtetet, jemi me demokraci, ta themi të brisht. Por ajo që duhet të konstatohet maqionia në këto momente, që është për tu përshëndetur, e kaloi pjesën e regjimit dhe tenton të rikthehet edhe liria e medjave, më them, edhe pavarësia gjyqësore, sot kemi pas një, ta themi, një akt gjykimi, për ato ditërit ku bisedohet tashmë, ose është e përzit politika, ose jo nëse ju kujtohet, dhe t'i hjekëm këto më në të ardhme, por përse e përket qështje së orientimit edhe këtër të këtër, tash, dhe me thënë, marveshje e prespës, ndëshimi emrit, e vullosi qështje në antarësimit të maqinës në NATO. Ne bisedim tash si të rrisim standardit cilat me të drejtë profesorat i cekit, egzistojnë, devi jemi kemi pa kufi. Pjetja ju e ishte konkrete, a ka shansa të rireshtohet të themi trupi votue shqiptar, ka një në anë. Trupi votue shqiptar, fatos, ati nuk kemi dilema barnetu, të gjithë është i orientuar pro bashkimit evropian, pro shteteve të bashkuarat Amerikës, pro NATO-s, se dhe historikisht ne e kemi atë pjesë të fatit tonë kombëtar, ta themi NATO-ja ishte shkaktarja kryesore, ta themi në atë aspektin pozitiv të pavarësisë të Kosovës, që e ndalja Gollkodën, ta themi të dominimit sërb në Kosovë, edhe shumë çështje tjera, morë them prej pavarësisë shteti shqiptar në lidhjen e kombeve, qasja amerikane, prezidentit Wilson, edhe tër historia, jo është lidhur me shtetet e bashkuarat Amerikës, me Evropën, me NATO-n. Me thonë se këto di kandidatët, e cekëm në këtu, për afërsisht edhe oj, kjo është e qështja kryesore që i dalon ajo, që i dalon. Mos pranimi marveshës e prespës, nën kupton, kushtin kryesor për të hinë në NATO ka qenë. A që se pranon marveshën e prespës, nuk e pranon ligjin për gjuhën shqipe, tenton maqionin të rikthej në të kaluarën, me thonë se nuk ka edhe pse deklaratirisht mund të thuan, prandaj, kontingenti shqiptar, bloku shqiptar, është i orientuar për orientimet euroatlantike, për kandidatin besoj i cili haptas një propagandë, por edhe kjo risia tjetër fatos, atë që edhe kolegët e bashku biseduam, Maqedonia si shtet është diçka e paparë në botë, sistemi politik, kushtetues i Maqedonisë, është ende në rindërtim, në stabilizim e sipër, në bas të rrethanave shoqërore politike që ekzistojnë mrenda. Ne të gjithë jemi të sistemeve politike, profesor, nuk ka asnjë shtet në botë që ka sistemi politik të njëjtë, sidomos për sisteme zgjedhore, mos bisedojmë. Kemi proporcionale të shumicës, me lisa të hapura, të mbillura, me të odajt hontit, me shumicë absolute, me shumicë relative, me njësisë gjedhore, me një mandat, me shumë mandate, po me do dhe gerrymanderingut, mos e ngarkojmë publikun me këte. Gjithashtu zgjedhje e prezidentit fatos, gjdo shtet në bote ka karakteristikën e vetë në basë asaj se si e kanë vendosë shumica, gjithësish ekspertët juridikë, partitë politike, se qëfar sistemi do të ketë. Ate që e thashmë si ide, me ndëshë se është ma afrë asaj që jemi ne në Maqedoni për të realizuar, se me Bosën, me analizu, për Zvicrën e kemi më ideale, një shtetë, ta themi, multietnik, me kantonizimet, për mosim shembe që i morëm në Belgjikën, ose Kanadën, profesori që tha, në atë krahinën e Kvebeku, ka në bot ka shumë mënira se si realizohet, por ideja kryesore e të gjithë këtyre, profesor, sistemeve, është se të arrihet besimi, i qytetarve në zgjidhje që do të bëhet, se është në të mirë të gjithëve, mos njëhet asë njëni grupacion, si do mos në shtetet multietnike, gjdo zgjidhje që bëhet, mos jetë në dëmë të dë një bashkësie. Përshkak se demokracia vetë, si sistem politik, ka një defekt të madhë. Edhe pëse sistemi më i mirë, i dëshmuar dhe ritani, ajo bazike që ka qenë, demokracia liberale është demokraci e vendimarish me shumicë. Në shumë a, fitoj Trumpi, përsa humbi Hillary Clintoni,
e tash të gjithë votat e Hillary Clintonit që i kanë dhënë detyrim të dëshpëruar në Maqedoni me këtë mënyrë të vendimarrjes me shumicë votash që oparim demokratik, ne shqiptarët gjithmonë sa të jetë Maqedonia do të jemi të mbivotuar për shkak se edhe në parlament më lejo, ne mund maksimum të marrim 30 deputet. 90 deputet janë jo shqiptarë. Nëse ato bashkohen 90 deputet, të gjithë vendimet mund të bien me parimin e demokracisë liberale, por në Maqedoni prej marrëveshjes së Ohrit tentojnë pjesërisht atë që i ka thënë Arend Liparti, po si të implementojmë pjesërisht, edhe ende jemi duke shkuar. Tash kemi migrit te presidenti, kemi bënë një punë të madhe në parlament, për shkak ne kemi kryetarin e parlamentit, nuk e kemi mekanizmin për formimin e qeverisë. Qeveria mund të formohet me 61 deputet, pa shqiptarët. Edhe aty duhet ta shtyp këtë mekanizëm, por duke pas traditën se nëse shqiptarët nuk na marrin në qeveri, shembull, mor një parti politike në Maqedoni merr 65 vota. Mund ta formoj qeverin me 65, se me kushtetut me shumicë votash formohet, me 61, a mund ta formoj? Pasa kushtetut se ligjore e formon, si e formoj Grueski për zonë me vitin timi e gjash. Por ajo më karakteristika e maqenisë që realiteti të bëjt edhe pjesë e kushtetutës dhe e ligjeve. Po si, edhe prande unë e kisha idejnë që ke prezidenti të vinë deri ke një i përkoshëm një fazë kalimtare të themi. Dakor, dhe unë pajtohem plotësisht në aspektin teorik është e saktë. Ne në maqenit të është dërisa të konsolidohet demokracia, ne dhe jesëm pa qytetarë. Ju e patë, ne 20 vjetë, jemi viktimit, mund të caktim temën imigrimit, apo në sistem. 20 vjetë ne jemi viktim e ndrimit temrit, jemi të dëmtuar, për shkaku ne jemi dikuj tjetër. Dhe asë një kompenzim të sigurat që fa në udhaneve shqipa. Ju e patë sot dënimit drakonike që ndonë. Kështu dhe vepro? E një tja vazë vërshdojnë, asë një ndryshim nuk ka, në asë një institucion nuk ka. Ne duhet të kuptohemi qartë, ose duhet të administrojmë bashkë, ose në shqiptarë duhet të gjendë një formë mbrojtjes ligjore. Mekanizm mbrojtjes. Jo individuale, tjetë me rotacion në gjdo pozitë ne. Kështu e kemi, ne jemi taksa paguës të Muzeut Kombëtar Maqedonisë. Asë një të punësojnë. Ne jemi taksa paguës të Filharmonisë. Asë një të punësojnë. Janë njësa gjërat që këto e kanë të pru, flasë për palën tjetër. Dhe këto rrasë, nëse duhet bashkëtojmë ne, ajde dhe bashkëtojmë. 68% të komunave shqiptare janë pa kanalizim, vojdashu. Shekulli 21 romakët kanë pas kanalizim. Janë shumë pa drejtësit më dha, sidomos në aspektin ekonomik. Nuk ka më shqiptari energji negative për t'i bë balë fortunave anti-shqiptare, sepse është i varfëruar, s'ka shmërisht. 28% shqiptarve jetojnë në një varfërit s'ka shmërisht. Jese ditë, po ashtu dëshimni, Maqedonia është e rrëdhitur në vitin 99 të korupcionit, ku ka korupcion, s'ka demokraci. Kjo janë disa probleme që janë reale dhe qytetari këte e pretë si ndryshim për të bërë. Ja është onës funksionale, ligjore, politike dhe shtipurës. Profesor, një... Konsideroj se diskriminimi është evident të ende, në thonë, ne mund të vetëm... Po zdoja që në fasën ndërhinjë, të zdoja që lënonë që atash duhet shkujet të votusit shqiptarë. Po pëse su kërkoj falje shqiptarëve, thonë njerë, për të fund teritore shqiptarëve, duhet të kërkoj falje shqiptarëve si asë jelë vëmëroja dhe shqiptarëve. Jo vetë vëmëroja, po edhe vetë ajo, dhe me thonë, ajo ka qenë eksponente kryesore e politikave dhe me thonë të blokët Maqedonas për e viteve 90, duke filluar nga pozicioni kër ka qenë minister, dhe dheri ma ndaj si profesor universitar, ne edhim qasin publiket, dhe me thonë, saj cilë ka qenë, por nuk është qëllimi ne që të pojëntojmë të dhe me thonë, se... E thotë besën e japë. Mi, të është në... Ajo nuk është një fatmirësi se nuk janë shqiptarët e 25-tës. Ju e patë në Raqin që fërndohet, ju e patë në Gustivashën. Nuk është një akt që unë them tani para publikët se unë do bëhëm për sot njëri, dhe nuk po, ma është proces. Apo? Dhe gjithë gjithë kush nga ne ka nga një të kaluar që nuk mund të afshi brenda një nate, brenda një felimi. Nësoj në ndërpresë, pa, tu është një problem, ne gjithë zbashkë. Ne duhet të mbrojmë votën e shqiptarëve. Kjo është interesi jonë publik. Kjo është esenca. Jo mekanizëm cilën kur ti dhe përfundojmë vetë tonë. Kjo është interesi jonë i përgjithshëm. Jo, po, dhe me thonë, diskriminimi pa diskutim është evident. Unë e thash më herët, pandaj e plësova atë që ju e thati. Jo vetëm të bëhet pazare në planin e politikës jashme. Por... Jo, nuk jo pazare në marveshja. Mirë, jo, pazare politike në interes përgjithshëm. Pra, jo individuale, përsërisëm. Dhe ne dim se vendbanimet tona janë të diskriminuara, pa diskutim. Dhe kandidatët që përfaqësojnë partit më të mëdha politike, sigurisht që ato janë shteti i vet. Apo, siç ka thënë Luigi 14, do të thonë ato e përfaqësojnë shtetin. Dhe le ta bëj listën atë që do të del teren, se çfarë i duhet banorëve përkatës në një vend të përkatës që të paktën ta fusë program për vitin e rrjedhës. Mi po unë mendoj se kjo më tepër reflektimi, domethënë, i daljes ose mos daljes në zgjedhjet presidenciale, më tepër është domethënë si shqetësim
i asaj e anës ekonomike, kur e dim që qytetarët e Maqedonisë, kryesisht ata shqiptarët, seriozisht shqiptarët janë në pra gjendje më trante ekonomike. Dhe njeriu kur është i frustruar apo njeriu me barkin e uritur, ai nuk njeh çështje kombëtare, çështje patriotike, çështje partijake. Sigurisht apo dhe me kokën e nxehtë që ai e ka, me përgjegjësinë që e ka para familjes vet, dhe është e natyrshme që ai të shprehë një revoltë të tij. Dhe sigurisht që ai reflektohet në kotit të votimit, pa diskutim. Po nëse analizohet plani tjetër, nëse merret parasysh zhvillimet demokratike në Evropë ose në pjesën, domethënë ku demokracia është më avancuar, ne e dim që nga shekulli 17, 18, 19 që ka lëviz më tepër, deri në 20-shin, deri në 25-tën, 6-tën, kur e drejta e votës për grua nuk dha gjithande në Evropë, që ishte e cënuar dhe me thonë më herët. Nëse nëse bëhet një krasim, është fakt se ne si shtet, me gjithatë kemi lëvizur shumë më shpejt, shumë me një dinamizë më të madhë në të aspekt të konsolidimit të demokracisë dhe arrim dhe me thonë sot të organizojmë zgjedhje të lira, atë që e konfirmuat edhe një më herë që votohet lirshëm, pa presion, pa dhunë, por specifikat janë këta, se shteti nuk është një nacional. Apo, këto është thelbi. Shteti është multinacional dhe dilemat janë më të mëdha. Dhe ne duhet këto në këta aspekt bëjmë reformën. Për shembull, ne kemi, nëse marim shembull modelin amerikan, shembull, kryesisht viset të Amerikës Latinë dhe të Afrikës, tentuan të kopjojnë këtë model presidencial, pasi dolën nga sistemi kolonialist. Mi po është mjaft interesante se për momentin ajo u tregua efikase. Mi po është interesante se më njëherë pasi sa vitesh, jo, ato pastaj tentuan që këtë fuqi që e ka presidenti, apo në bazë të ligjeve vendore, ato kaluan ngadalë në sisteme autoritare dhe diktatoriale, siç e shohim edhe sot. Prandaj neve na duan këta shembë që t'i elaborojmë. A është i përshtatshëm sistemi presidencial amerikan? Ose ai francez që adaptua në kushtetën e 5, 1958, që akoma është funksional? A ishte për De Gaulle special, ka elementa e për De Gaulle. Po, dhe më thonë mund të analizohet situata që ne ta gjejmë një model më të mirë. Për shkak se ne bëjmë analiza, bëjmë debate. Ne nuk kemi fuqinë, apo që të faktikisht të ndikojmë mbi trupin elektoral. Do është asë që është e drejta jonë, në me thonë, jam partit politike, përfaqësues që faktikisht lobojnë për te. Por është një shqetësim i përgjithshëm i joni, për kryesisht për kauzën, të rast dhe me thonë, me thelb dhe veçant atë shqiptare. Se ka do orientohet në këtë zhjetë. Po, profesor, në që jemi edhe në minutat e fundit të debatit, një dilemë që është hapur, një shqetësim për të cilin po flitet edhe në opinion, është edhe arritja e cenzusit të 20% në rrethin e dytë. Gjithnjë duke patur parasysh jehonën në rrethin e partë të votimeve. A vlerësoni se do të arrijet lehtë cenzusi prej 20% apo ka gjasat që të ndodhë ajo që ndoshta askush nuk e dëshiron që të dështon procesi zgjedhor? Po këtu është edhe dilemat e para, dhe me thonë, në raundin e ditë, që si do tjetë veprimi dhe cilin tabor, dhe me thonë, edhe mosdalja ju e patë edhe sot, dhe me thonë, një pjesë e vëmëros që ishim për të bojkotu, dhe me thonë, paraqiten shumë elementet e cilat edhe numerikisht nuk mund të arrihet cenzusin bashkë tire mosdaljës, pasande edhe indikacioneve tjera për shtatje nëse kuptimin e votave eventualisht në cilë taborët dhe të janë disa elementet me cilat mund të paraqitet edhe kriza eventuale si do të shtjelohen proceset dhe në cilën favor dhe të shkojnë. Mirë po, ka indikacione që mund të edhe, ka rezervat sa në tire që mund të paraqitet. Për shansat janë reale që të dështojnë që cenzusi prej 20% mos arrihet. Kështë aspekti juridik, pra. Me thonë që është e para parë, aspektin juridik. Po, ka shansa të dështojnë, por nuk do tjetë fundi i botës, nëse dështojnë, do të vjetë Alan Gjaferi, do të marrë basë të kushtetut, ose funksion përkosisht, edhe atë do të mendojmë seriosisht për ato opcionet para prakisht që i biseduam, edhe të cekim edhe atë se në vërtet është një risi për Maqedoninë, një risi pozitive, drejt asaj evropiane, paratitja e një kandidati konsenzual, të dakorduar, të marur vesh, si simboli Maqedonisë, se ne në Maqedoninë jemi të detyruar për shkak të shtetit të përbashkët, për shkak të marrëveshjes së orit, për shkak të kushtetutës, të problemeve që kemi të gjithë bashkarisht me mos funksionimin të sistemit të mbrenshëm politik që bisedojmë ne, si pushtetit gjithësor, si ajtatimor që e ceku profesori, si segmenti ekonomisë, korupcioni, kriminalitetin e gjitha anët, migracioni, të formojmë
elemente të përbashta për shkak të shtetit. Jo asimilim, jo humbje identitetit kombëtar. Ne edhe më të qetë do të jemi shqiptar, edhe më të qetë do të frymojmë në shtet shqip, sidomos tani kur Maqedonia më e kemi edhe zyrtarizimin e gjuhës shqipe, po kemi qeverisjen lokale me kompetenca të mëdha, më thon tre universitete, kemi elementi shqiptar në çdo pore të këtij shteti duke hir, profesori tha vetëm tre institucione, më thon po, tre institucione. Për 1400 dhe njësi speciale janë në shtri ka. Edhe ato, do të bëjnë fatos. Prandaj ideja është që ne këtu bashkarisht edhe me bashkëqytetarët maqedon të ndërtim elementet të një shteti të fort, të përparuar, modern, demokratik, ku do t'i kemi të absolvuara çështjet kombëtare, që mos jetë problema jo mu shqiptar ose maqedon, po me vërtet kemi problem me punësimin, me rrogën mesatare e kështu me radhë. Mendoj se kjo ideja, sa do që fatkesisht u refuzua edhe nga vëmëroja ideja prezidentit konsensual, u refuzua edhe nga ana e LSDM-s, se prezidenti konsensual nuk kupton të ketë edhe përkrajen e shqiptarve, para prakisht me marrëveshje se do të vije në mandatin e arshëm, në mas dy mandateve të jetë prezidenti i Maqedonisë edhe shqiptar, pala tjetër e refuzon. Ne si e perceptojmë, si diçka që mos humbim ne diçka nga ajo e drejtë e jonë, por realisht, si zakonisht lejë edhe këte edhe për mbili mendimin, si zakonisht risi gjërë e reja, mos them reforma, gjithmonë hasin në rezistencë. Duhet kohë që të akceptohet aje e vërtetë, aje e mira, se me të drejtë njëzit nuk kanë besim. Sidomos ne shqiptare kemi mësuar, gjithmonë e kemi pas njënjën se dikush nga ka mashtruar. Nga ka mashtruar, nuk ka sharita aje që nga shpremtuar e kështu me radhë, por me ndesë e kësaj radhe duhet të përkrajmë këtë ide se nga është ide e ardhëmërisë. Profesor Fati, a do të ketë një mobilizim më serios, më këmbgulës i partive politike që mbështesin kandidatët për president për arritjen e censusit 20%? Ne nëse bazohemi të numrat e rrethit të parë, por mendoj se numrat pasqyrojnë në një sukses në rrethin e dytë, pasi që kërkohet 20%, tu kemi 21.8%. Unë mendoj se ka mundësi që të kalohet, por megjithatë, në vit asaj që tha paraprakisht profesori, mos të mendojmë ne se reformat e duhura në një shoqëri mund të bëhen vetëm natës, apo politologu anglez Burke hapur, domethënë, thonte mos pritni anglezëve që brenda një gjenerate të bëhen ndryshimet që ju i kërkoni. Po, na zgjatën shumë, edin, ha. Po, por, mirë, neve na duke shumë, po në histori nuk janë asgjë 50 vjetë. Histori është periudhë dhe shkurtë. Por, në anën tjetër duhet kemi pak konsiderat edhe për blokun tjetër. Në thonë, ne jemi shqiptarë nga natyra, jemi pak më tolerant, jemi pak në atë kuptimin më human, më zemërgjel dhe të tjereve, por jemi edhe musliman. Edhe unë në këta rast dhe me thonë, për ne duhet të dëshmojmë se ne nuk e urejmë atë që është karshineve, pavarësisht nga përkatësie etniko se fëgjare. Ato nëse mund dhe unë të përmbili një kjerit funën në që e thatë ju se... Dëshëroj të amar një shembol shumë pozitiv gjatë historisë, kur muslimanët ose arabët dëpërtuan në Evropë, respektivisht në teritorin e Spanjës, dhe e okupuan Kordobën. Në Kordobë e zaptuan kishën më të madhe që ishte në Mesaj, dhe ato nuk e rënuan dhe nuk e dojgjën kishën, por e ndanë në DPS brenda. Në njërën anë filluan të falin muslimanët, në anën tjetër u amundsuan që të vazhdojnë të këtë ritmin fetar të kishterët. Pra, është një shembull jashtëzakonisht i bukur i tolerancës, dhe mendoj se ne shqiptarët vazhdimisht e kemi kultivuar të... Vesh pak të ndërpres, tu nuk bëhet fjalë tolerancës shqiptare. Këtu bëhet fjalë për ligjvënësin, e ligjvënësi ka vullnetin e keqë. Ti ke gjithësi me djarëshinë. Njën i dënon 6 muaj, qëtër i dënon 19 vjetë. E dini ju kjo, që farë të vëgjedeje për sistemin e drejtësisë. Është normale kësaj. Nuk flotit për tolerancën. Po jo gjithmonë toleranca është e arsishme në vendin e duhur. Po në ne temin në ndaj për drejtësive, du të reaguar në kohën dhe momentin e duhur. Ne nuk reaguim kohën dhe momentin e duhur. Po pra nëse në lejo... Nuk është problemi i tolerancës shqiptare. Është tërbimi dhe nacionalizmi atyre, po të shakon dëmë e neve. Ne kemi dëshmuar vetën, edhe gjatë komunizmit, edhe gjatë demokracisë, edhe gjatë kohës në të njëshës, dyshës, ku rezikon të shteti seriosisht që ta glabërojnë atë komi Milosheviqi, dhe e gjithë basi e ndërkomtarët, po edhe bashkëvendasit tone din se ne ishim faktor stabilizuos, ishim në kratë të tjere për ta mbrojtur shtetin. Edhe në vitin 2001, mundësit reale ishin që kishte të zhbërë, mende se gjithë analizat e ndërkomtarëve janë të pak të nësot në gjithë dokument e shojmë që kanë qenë në atë kaje. Me gjitha të përsëri, them që ne e shpëtuam të shtetë dhe ne e mbajmë.
Dhe pasi ne kemi qenë aq shumë tolerant dhe aq shumë kemi vuajtur, aq shumë kemi qenë të diskriminuar, mendoj se ata duhet ta shikojnë këtë aspekt. Pavarësisht nga kandidatin në fjalë, të paktën tani e kanë mundësinë, me që e panë se ne jemi faktor determinues apo në politikë bëhet në shtetë, duhet ta kenë të qartë se pa ne nuk mund të mbahet ky shtet. Duke filluar nga gjisori atë që e theni ju, që e thoni ju me vendime drakonike ndaj shqiptarëve, deri te investimet nëpër apo viset rurale ku janë të harruara në shumë qoshe të Maqedonisë. Se shqiptarët janë determinues në këtë shtet, është edhe vetë fakti se edhe nga vota e elektoratit shqiptar, me siguri se do të mbarët edhe fituesi në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Ne kështu erdhëm në fund të debatit. Profesor Milejm, profesor Bashkim, profesor Fati, ju faleminderit që ishit pjesë e panelit të sonte në argument. Shikues të nderuar, ndoqët të debatin e drejt për drejt argument, ku bëm fjalë për rezultatet dhe e rrethit të parë për zgjedhjet presidenciale dhe pritshmërit për balotazhin për votimin me 5 maj. Ju faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë.